Teatri Kombëtar i Kosovës ishte i mbushur me njerëz, të cilët kishin ardhur për ta përcjellë hapjen e festivalit Skena Up. Hapja u shënua me një performancë e cila përmbante satirë. Festivalin Skena Up të hapur e shpalli drejtoresha Hana Qena. Moment kur tash e shpall festivalin e hapur kështu shlirim për mua po edhe për këtë staf, tash çdo gjë që rrjedh veç rrjedh, nuk kemi më pas më probleme, besoj edhe nëse kemi probleme, te kalon shumë shpejt, për shkak se kemi ku me mendu edhe me debatu për këtë gjë. Themeluesi i festivalit Skena Up, Arben Zharku, i cili aktualisht është drejtori i Qendrës Kinematografike të Kosovës, tha pasi e ka arritur këtë festival e kishte lënë në duart të gjeneratës së re. Mendoj që çdo 10 vjet vijnë gjenerata të reja, të cilat sa menojmë që i njohim, nuk i njohim hiç. Edhe mendoj që gjenerata të reja tash janë 10 vjet më atrisë se na edhe që po e bëjnë këtë festival, është e shkëlqyeshme, kanë informata shumë edhe janë shumë inteligjente që kemi qenë na në kohën kur kemi qenë moshën e tyne. Edhe kjo ka me bo festivalin, ka me dërgu me një dimenzion tjetër, që të banë më një krenar ku do që në botë që shkanë. Festivali ndërkombëtar i studentëve për film dhe teatr, Skena Up, do të vazhdoj deri me datën 7 dhjetorë. Në të pritën të shfaqen 43 filma dhe 7 shfaqen nga studentë të vendeve të ndryshme të botës.